Ndërkohë që Anita dhe Bledi kanë diçka për të thënë për këtë çështje? Bledi? S'ka që të thuhet më tepër, u thanë në gjitha, mendoj unë, është keq nëse shtëpia e humb një banor si Ganiu. Ganiu është cilësuar si një nga banorët e fortë aty. Por më duket se Ganiu më shumë se sa nga çdo gjë tjetër u lëndu nga vetja e vet. Kur pat klipin dhe është normal, unë i kam thënë edhe në herën e parë kur ka hyrë Ganiu në shtëpi, i kam thënë unë uroj që ky humor që e ke të karakterizoj deri në fund të lojës dhe ai e humbi atë humor që e kishte. E kam akuzu pastaj edhe kam këshilluar edhe përgjatë rrugës mbi ofendimet që i ka bërë në shtëpi. Edhe në prajmin e 1 janarit të vitit të ri që ishim atje në shtëpi, i kam thënë që unë uroj që kjo shtëpi kjo përvojë të ndihmoj të arigjesh vetën, dhe aja asë njërë nuk e ka bërë. Mendoj që u lëndua nga vetja e vetë, dhe këtu nuk ka faj asë njërë nga banorët, asë produksionit, asë ne.